Familjar, shok e mira qytetar, në varrezat e qytetit të Koçanit, u adhan lamtumirën e fundit rreth 30 viktimave të cilët humbën jetën tragjikisht në diskotekën Puls. Derisa viktima tjera të njëjtës tragjedi janë varrosur në Shtyp, Strumic, Obleshev, Probishtip dhe Shkup. Për viktimat janë mbajtur ceremoni fetare, ku klerikët apo priftërinjt kanë mbajtur mesha dhe lutje përkatëse. Pamjet që flasin më shumë se çdo fjalë nuk do të harrohen gjatë në kujtesën e çdo njerit që sot me lot në sy përcjell më të dashurit në pakthim. Vetëm lule dhe fotografi me shirita të zinj mund të shihen në duart e kortezhit mortor. Mes të pranishmave ka edhe shumë të rinj, bashkëmoshatar të viktimave. Dhimbjen dhe vajin nuk kanë mundur ta përballojnë disa prej familjarëve të viktimave. Për këtë, ka pasur momente kur kanë ndërhyrë ndihma e shpejtë për shkak të përkeqësimit të gjendjes emocionale. Për ceremoninë e varrimit u kujdesën edhe organet e sigurisë, të cilët krahas rendit publik, u kujdesën që të respektohet edhe protokolli zyrtar i mediave për raportim nga ceremonia mortore. Për këtë, gazetarët gjatë ditës kanë raportuar nga distanca me qëllim të respektimit të privatësisë së familjarëve. Në gjendje gatishmërie për të ndihmuar familjarët kanë qëndruar vazhdimisht edhe ekipet e kryqit të kuq. Gjatë ditës së sotme, prokuroria njoftoi për moshën e 59 viktimave, ku shumica janë të rinj. Mes tyre ka 6 të mitur në moshë 16 deri 17 vjeçare, ndërsa 4 janë të moshës 18 vjeçare. 3 të tjerë janë të moshës 19 dhe 20 vjeçare. Prej 20 deri në 30 vjeç ka gjithsej 31 viktima, ndërsa prej 31 deri në 40 vjeç ka 10 viktima. Mes viktimave ka edhe 2 persona të moshës 44 vjeçare, një të moshës 47 vjeçare dhe një 48 vjeçare.